Por nëse po largohemi nga kafenet, kush janë bizneset e reja që po hapin shqiptarët? Sa fitim prurës është një lloj sipërmarrje krahasuar me një tjetër? Këto dhe ndryshimet që po përjeton modeli ekonomik i Shqipërisë do të diskutojmë me producentin për ekonominë ADCNN Angelo Aruni. Angelo, së pari po flasim për një tranzicion të shpejtë në këtë model të ri ekonomik apo po flasim për diçka që kërkon kohë? Besoj është me perceptimin e secilit, duke nisur nga faktin që ose dikur i kishim me thonë të zbrisje poshtë një bloku pallatësh edhe shifje kafene, parukeri, kafene, kafene, market, market, kafene, diçka po ndryshon dhe kjo është e dukshme dhe është pjesa e parë e perceptimit. Dhe këtë duket se tregojnë edhe të dhënat. Nuk është aq e shpejtë sa do të dëshironim, pasi gjithçka kërkon kohën e saj, kryesisht janë edhe biznese familjare, trashëguara që duan vite që t'ia mbushin mendjen prindërve për ta ndryshuar një biznes. Por në qoftë për shembull njësi të shërbimit në vitin 2016 ishin vetëm 13.000 të tilla në krahun e tuaj të djathtë të ekranit, tashmë 22.600 është numri i bizneseve në fund të marsit të këtij viti në kryeqytet, që do të thotë është një rritje konsiderueshme. Por sa i takon shitjeve me pakicë, marketeve ka një reduktim të vogël, gati 900 biznese me pak, shitje me shumicë po ashtu kanë një diferencë të vogël, afërsisht 700 biznese më pak dhe e gjitha kjo po transmetohet më pas në zinxhirin. Ka më shumë nga ana tjetër profesionistë të lirë, numri shoqatave dhe OJF-ve ka mbetur i njëjtë, njësitë e prodhimit kanë mbetur në vend numëro në një aspekt le të themi pozitiv, pasi shumë prej këtyre bizneseve përgjatë viteve janë treguar që nuk kanë qenë shumë produktive dhe nuk kanë arritur që të gjenerojnë shumë të ardhurë. Numri i subjekteve të ndërtimit është rritur edhe në kryeqytet përgjatë viteve të fundit nga 1500 në 1897, pashtu më shumë kompani në transport dhe numri i shitësve ambulant ka rënë, por janë një numër i papërfillshëm në raport në totalin. Por a mund të themi sot se lokalet dhe marketet nuk janë më alternative parë për të hapur një biznes? Absolutisht, dhe kjo dallohet më mirë në këtë grafik. Nëse në vitin 2016 biznesi i shitjeve me pakicë e shohim zinte numrin kryesor të gjitha aktiviteteve të reja. Pra, nëse do të regjistrojë një biznes i ri, shanset janë 1 me 2 që ai të ishte një lokal apo një market, me 5264 që ishte kulmi në vitin 2016. Zbresim në 2022-shin me 1989 në biznese të tilla të regjistruar. Tani, nuk do të thotë që kemi çdo vit nga 2000 dhe 3000 lokale apo markete më shumë në Shqipëri. Një pjesë të tyre janë destinuara që të mbyllen apo vjen një pronar i ri apo thjesht hapet një nip i ri dhe vazhdon ciklin. Në finale e pam që numri këtyre bizneseve kishte rënë. Ndërkohë sa i takon shitjes me shumicë, pashtu ka ngelur le të themi konstante përgjatë viteve të fundit, ka gjithmonë nevojë për të prodhuar edhe tregtuar materiale edhe në shumicë të produkteve të grup mallrave të ndryshme, ndërsa njësitë e shërbimit tashmë janë zëri kryesor i bizneseve të reja që hapen edhe në kryeqytet me 4315 të tilla në vitin 2022. Dhe mund të themi se cilat janë llojet e bizneseve që po preferohen më shumë dhe cilat janë ato që po mbyllen dita ditës edhe më shumë? Për ta marrë në kuadrin më të gjerë, të heqim edhe këtë të antivirusit, le të themi në gjithë Shqipërinë kemi bërë një matit. Cifrat e Instatit nga viti 2018 në 2021. Tre vite dukeshin sikur janë të mjaftueshme për të krijuar pikërisht të perceptim se çfarë biznesesh po mbyllen edhe çfarë biznesesh po hapen. Le ta nisim me këto që më mbyllen. Tregtia me pakicë në 3 vite 4000 biznese më pak. Bare dhe restorante 3200 biznese më pak në gjithë Shqipërinë pavarësisht se kemi rritje të turizmit, rritje të numrit të vizitorëve në vendin tonë. Po ashtu më pak është edhe numri i fasonerive, numri mobilierive dhe numri i kompanive security, pasi sigurisht që kanë të ardhur relativisht të vogla edhe për frym. Ndërsa tani shkojmë te krau i bizneseve që po hapen në anën e djathtë të grafikut. 1046 është numri i bizneseve të reja në shërbimet e teknologjisë së informacionit. Duket sikur flitet kaq shumë për informacionin, për teknologjinë, për të ardhmen që do të jetë te kompjuterat, por kjo po ndiqet tashmë edhe nga bizneset. Nuk janë pak 1046 shtesë të tilla të regjistruara vetëm në harkun e 3 viteve, ku mos harrojmë pandemia që i dha dhe atë forcën kryesore, ndodhi vetëm në vitin 2020 dhe praktikisht reflekton vetëm një vit e gjysmë diferencë kohore. Më shumë biznese po ashtu edhe në aktivitetet e shëndetit. Shqiptarët tani teksa kanë më shumë të ardhura, preferojnë apo le të themi ja lejojnë vetes të shkojnë më shumë tek fizioterapisti, tek terapisti, tek psikologu, tek kontrollet të specializuara shëndetësore, të cilat janë 700 të tilla më shumë në harkun e një viti. Po ashtu
më shumë. Kemi kompanit 205 në ndërtimin e ndërtesave dhe 709 të specializuara në shërbimet e ndërtimit. Që do thotë, ekipet që bëjnë muret, lyerjet, pllakat, hidrosanitaret, edhe me radhë gjitha instalimet e këtyre, duke qenë se ka pasur edhe një bum përgjatë viteve të fundit të ndërtimit. Më shumë kemi kompanit të transportit dhe magazinimit, i kemi parë edhe për shkak të pandemisë, mbylljes së kufive, u desh edhe tashmë edhe shitjet online janë rritur duke bërë që edhe shërbimet postare të rriten përgjatë këtyre viteve, por më shumë kemi edhe real estate, si një nga sektorët më fitimprurës dhe në rritje konstante, edhe kur Shqipëria ka pasur krizë ekonomia shqiptare, real estate-i është rritur si sektor, juridikët, shërbimet juridike dhe kontabiliteti është rritur me më shumë kompani që tashmë detyrohet që të binden rregullave të shtetit, kanë nevojë për ndihmë dhe konsulencë ligjore, për të mos harrojmë, edhe pse janë pak 70 të tilla që janë hapur përgjatë një viti, shërbimet e kujdesit social. Shqipëria po plaket, në numër janë tre fishuar krahasuar me çfarë kanë qenë në vitin 2018 dhe për këtë arsye nevojiten më shumë shërbime si shtëpitë e kujdesit për të mshuar, por edhe ato të cilat nuk kanë fjetje që ofrojnë shërbime të ndryshme pikërisht për këtë kategori. Me Shqipërinë në plakje edhe këto lloje shërbimesh, këto lloj biznesesh sigurisht që po rriten në shumë të numër. Dhe besoj diçka e lidh dhe janë të ardhurat që janë faktori kryesor që ndikon në këtë vendimarrje në sytë e një supermarketi, por për çfarë diferencash flasim nga një lloj biznesit në tjetrin? Sa fitimprurës është se cila për këtyre kategorive të biznesit? Diferenca është jashtëzakonisht e frikshme. Sot kesh një lokal, kryesisht punon për një pak për veten tënde kur heq qiran, shpenzimet e tjera, edhe pagat edhe kontributet e kamarierit edhe banakierit. Në këtë rast jemi referuar të dhënave të Eurostat duke marrë vitet më të mira të secilit sektor, kryesisht 2019-ën dhe 2020-ën sepse dhënat stopohen në këtë moment. Bar kafenet për një të punësuar ofrojnë 5300 euro në vit vlerë të shtuar. Që do të thotë, një lokal me dy të punësuar, një banakier dhe një kamarier mund të presi që të gjenerojë nga 10.000 deri në 13 10.000 dollar të euro të ardhura në vit, që është një shumë e vogël. Shërbimet e akomodimit, hotelet kryesisht pashtu ofrojnë pak 7800 euro, edhe pse turizmi është rritur në Shqipëri, tur operatorët 11400 euro dhe tani fillojnë bizneset të cilat duhet mendohesh pak, duhet jesh pak kreativ si marketingu, 12700 euro. Kërkon le të themi një numër të njëjtë punëtorësh me një bar kafene, po të gjeneron 2 fishin deri në 3 fishin e të ardhurave për secilin prej këtyre punonjësve dhe natyrshëm, duke pasur më shumë të ardhur për punonjës, produktivitet më të lartë, ti ke mundësi të ofrosh edhe paga më të larta. Për të shkuar më pas te grupet e profesioneve si informacioni dhe komunikacioni, 17800 euro në vit për punonjës, por këtu duhet kemi parasysh që përfshihet një grup i madh kompanish, ato të cilat janë vetëm IT, me shërbime softuerësh, sigurisht që kanë 3 fishin apo 4 fishin e të ardhurave për punonjës. Në fund fare kemi real estate-in si sektorin më fitimprurës, e liston të tillë edhe Eurostat dhe për këtë arsye ka qenë rritje numri i degëve të agjencive imobiliare, qoftë në kryeqytet, qoftë edhe ata që shesin prona në bregdet përgjatë këtyre viteve të fundit. Konsulta ligjore dhe financiare e pam përkon edhe me numrin e kompanive të reja të hapura. Arkitektura dhe inxhinieria, kjo lidhet me bumin në sektorin e ndërtimit, por mos harrojmë edhe një biznes interesant, ai i qiradhënies së makinave, makinerive dhe pajisjeve, për shkak se qoftë turizmi, qoftë bumi i ndërtimit mund ta përdorin një lloj biznesi të tillë që ofron 20800 euro në vit për punonjës. Pra, shohim që produktiviteti për bizneset e reja që po hapen, largohemi nga 5000 deri në 10000 euro në vit për punonjës, shkojmë tek ato që janë 5 fishi apo 4 fishi. Dakor, kush ka pak ide, pak për të studiuar tregun dhe një investim fillestar mund të bëj para, le të themi, mund të fitoj edhe për tek kafeneve, parukerive e gjithçka tjetër që Angelo përmendi më herët. Faleminderit Angelo, shumë interesante.